Në avim për shit-blerjen e votës, do të flas tani me zonjën Gerta Meta, drejtoreshë Shoqatës për Kulturë Demokratike. Zonja Meta, të përshëndes drejt për drejt nga studio e lajmeve e MCN. Faleminderit dhe ju për ftesën. Atëherë, zonja Meta, janë raportuar rastet e para të shit-blerjes së votës, siç ndoqëm edhe nga materiali pak më parë. Ju si vëzhgues keni vrezur raste të tjera dhe sa prirje ka që ky fenomen të prek në masë edhe këto zgjedhje vendore? Unë ju falenderoj shumë që juve na bëni ose na ftoni edhe ne si aktor shoqërisë civile për të diskutuar në lidhje me një fenomen shumë shqetësues dhe një problematik që të gjitha proceset zgjedhore edhe në vite e kanë patur, edhe është një keqardhje shumë e madhe që edhe procesi i 14 majit është përballë kësaj sfide. Natyrisht që ne jemi vëzhgues vendor dhe unë gjithmonë kam thënë që ne flasim në emër të asaj çka ne shikojmë dhe verifikojmë duke qenë vetë prezent, dhe nuk mundet që të flasim në emër të aktorëve të tjerë. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që edhe vëzhguesit tanë, të cilët këtë radhë jemi në nivele vullnetare të vëzhgimit dhe për arsye që nuk mund të jemi aq të thelluar në vëzhgim, por ju gjithmonë duhet kemi parasysh këtë gjë që sa më shumë njerëz dhe aktorë që e ndjekin procesin, aq më minimalist do të jetë, si thua, dhe ky fenomen i shit-blerjes votës, sepse do të jetë denoncimi më i madh edhe evidentimi i rastit do të ngrihet edhe do të deklarohet publikisht. Fenomeni i shit-blerjes së votës është një problem i cili e prek standardin e zgjedhjeve dhe natyrisht është një akt shumë i shumtuar, le të themi, nga ai që e ofron në radhë të parë, por jo më pak dhe nga qytetarët ose votuesit, të cilët ndonjëherë ndodhen përballë këtij presioni të madh që bëjnë parti politike ose aktorë të ndryshëm, të cilët duan ta ofrojnë, si thua, këtë lloj fenomeni duke dhënë para që të blejnë votën edhe të bëjnë ato kalkulimet e tyre politike. Pra është më së shëmtuar, është më së episët si gjest, dhe natyrisht që gjithë ky efekt dhe gjithë kjo panoramë do të bëjë atë që procesi zgjedhor mos jetë në standardet e gjithë kërkuara si një proces i drejtë, i ndershëm, edhe demokratik dhe shumë transparent, bazuar në votën e fshehtë edhe në votën individuale të çdo qytetari që e ka të drejtë kushtetuese për ta bërë këtë akt solemn ditën e zgjedhjeve. Pra, përveç këtij rasti, nuk keni konstatuar deri tani pra raste të tjera të shit-blerjes të votës? Ne nuk kemi raste konkrete që të flasim në emër të vëzhgimit tonë, por ne kemi një lloj situash indicie dhe perceptim të qytetarëve, të cilët thonë që ka tendenca nga shtabet elektorale apo nga individ apo nga biznesmen, të cilët përkojnë me format e shit-blerjes votës. Si për shembull, ka biznesmen të cilët janë në zona dhe shkojnë në për aktivitete ose bizneset e vogla duke paguar para për qytetarët, të cilët janë në borxhe me lista. Ka tendenca që shpërndahen pako në orët e natës ose në orët e ditës. Ka dhe tendenca ose indicie që presupozohet që të ketë shpërndarje parash. Por edhe njërë më mirë kuptoni në këtë që them, nuk është situat e vëzhguar konkretisht nga vëzhguesit tanë, sepse në momentet që jemi dhe në nivellet e monitorimit që jemi, nuk mundet që vëzhguesit tanë ta gjurmojnë deri tek burimi. Ja? Ju e shikoni që jo vetëm ne si vëzhgues vendor, të cilët janë qytetarë të angazhuar, të cilët e duan procesin dhe duan të tanjojnë procesin nga afër, edhe nëse ka raste të tilla janë të orientuar që të denoncojnë publikisht, jo vetëm tek ne si organizata që vëzhgojmë proceset zgjedhore, por edhe tek institucionet ligjzbatuese, por perceptimi është ky që ka tendenca për të joshur votuesit dhe ndoshta edhe për të intimiduar ose për të orientuar drejt zgjedhjes tyre. Një sjarim, kur thoni që këto tendenca shfaqen nga shtabet elektorale, kemi parasysh tu që kjo është një frymë e partive politike? Po natyrisht që ofertat e para pikërisht nga partitë politike vijnë ose nga element ose nga persona të besuar ose militant ose mbështetës fanatik të partive politike, dhe natyrisht mos themi pastaj që në mënyra të sofistikuara ka dhe element të biznes të qytetarëve ose të individve,
të cilët kanë dhe lidhjet forta me biznesin ose njerëz që kanë para, që qarkullojnë para, dhe që mundet të gjejnë forma nga më të ndryshmet për të servirur dhe për të joshur qytetarët dhe votuesit. Ajo që vlen të përmendet është, dhe unë dua ta theksoj sepse ne interesin nuk e kemi tek parti politike, dhe natyrisht që në mënyrë të menjëhershme institucionet, prokuroria, policia, duhet të konsiderojnë çdo lloj indicie dhe çdo lloj shqetësimi të çdo qytetari i cili preket të është në pragun e këtij kërcënimi për të joshur dhe për ta bler votën e tij, por natyrisht që edhe ne si vëzhgues vendor bëjmë një thirrje shumë të sinqertë edhe shumë të drejtë për drejt që partitë politike të cilat e kanë në fokus këtë gjë, duhet ju kujtojmë atyre që patjetër duhet të distancohen publikisht dhe duhet të sqarojnë situatën, dhe kjo jo në marrëdhënie dhe jo në deklarata si thua politike, por pikërisht duke u drejtuar institucioneve me kallëzime konkrete, të cilat ata ta marrin çështjen edhe të nxjerrin në mënyrë absolute dhe në mënyrën më të shpejtë të mundshme se kush janë aktorët të cilët duan të destabilizojnë këtë lloj situacioni para ditës së zgjedhjeve, por natyrisht edhe për të dënuar fenomenin. Kujtojmë që qytetarët duhet të dinë, dhe natyrisht ne kemi bërë dhe punën tonë, duke thënë që është një vepër penale, që ti të bësh një krim zgjedhor, qoftë aktiv ose qoftë pasiv, është e ndaluar në mënyrë kategorike nga ligji që të ofrohen edhe të pranohen para, dhe ju duhet, të gjithë qytetarët duhet ju kujtohet që është një vepër e cila dënohet nga 1 deri në 50 burg. Kështu që mendoj që qytetarët duhet të jenë shumë kujdesshëm, duhet të jenë shumë të zgjuar për të parandaluar edhe mos rënë prej e këtyre kërcënimeve të drejtë për drejta ose jo në forma të tjera, duke refuzuar çdo lloj akti të ofrimit dhe të pranimit të parave, dhe në qoftë se ndodh, ata duhet me njëherë të komunikojnë me institucionet përkatëse, ligjzbatuese, për ta denoncuar dhe për ta dënuar këtë lloj akti të shëmtuar i cili prek realisht standardin e zgjedhjeve dhe deorienton votën e qytetarëve shqiptar. Zoja Meta, sa efektive kanë qenë fushatat sensibilizuese në lidhje me denoncimin e shit-blerjes së votës apo tjetërsimin e saj, dhe më konkretisht këto fenomene ku janë më të prekshme, pra në qytetet e mëdha apo në zonat rurale? Absolutisht që natyrisht ata që pretendojnë ta kryejnë këtë lloj akti ose ata që ofrojnë këtë lloj fenomenit të ofrimit të parave për ta bler votën e qytetarëve shqiptar, fillon pikërisht në ato zona ku realisht në zonat rurale ose në ato targete të komuniteteve të cilat janë në një gjendje jo të mirë ekonomike. Dhe natyrisht ne jemi gjithë dëshmitar, jemi shumë të vërtet kure e mendojmë dhe kure edhe e dëgjojmë që njerëzit kanë hallet e tyre të përditshme, dhe ndoshta edhe këto parti dhe këto aktorë të cilët e bëjnë këtë lloj akti të shëmtuar nuk i njohin dhe nuk duan t'ia dinë fare, sepse vështirësia dhe varfëria e tyre në komunitetet e tyre përkatëse mundet që t'i intrigojë ata në një moment të papërshtatshëm, dhe ndoshta edhe të padëshirueshëm nga ana e tyre kur ata mendojnë bukën e fëmijëve të tyre. Por natyrisht jo. Duhet punuar fort dhe duhet bërë një ndërgjegjësi masiv, jo vetëm nga institucionet të cilët e kanë detyrim ligjor, ashtu si kundër dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në kryet e detyrës për të realizuar, dhe është një nga institucionet i cili drejt për drejt po e bën këtë lloj ndërgjegjësimi, por natyrisht dhe aktorë të tjerë, aktorë shoqërisë civile, por qoftë dhe individ të interesuar të cilët ju dhëmbin zgjedhjet në Shqipëri dhe standardi i realizimit të zgjedhjeve në Shqipëri, është pikërisht një moment që duhet të bërë thirrje të ndryshme nga të gjithë aktorët, pa marrë parasysh që se çfarë ata përfaqësojnë realisht në përditshmërinë e tyre, por raste të tilla flagrante të shitblerjes së votës duhen parandaluar, duhen minimizuar dhe mbi të gjitha duhen dënuar të gjithë aktorët të cilët e iniciojnë si proces. Sepse ndoshta edhe njerëzit janë edhe të lodhur, ndoshta edhe njerëzit janë edhe të mërzitur që partitë politike e kanë krijuar si një lloj obsesioni në metodologjinë e komunikimit me qytetarët e tyre që hajde ta shfrytëzojmë të vështirësitë të jetesës dhe vështirësive ekonomike që grupe të ndryshme të qytetarëve në Shqipëri, qoftë në zona rurale apo qoftë edhe në zona urbane, se është një fenomen që ndodh edhe në mes të Tiranës apo edhe në qytete dhe në bashkitë të mëdha, nuk janë fenomene që nuk janë të dëgjuara ndonjëherë, është pikërisht
kjo lloj dëshire e partive politike që në vend që të merren me atë qasjen që ofron fushatha elektorale duke punuar fort me qytetarët e tyre që të shpjegojnë programet edhe premtimet e tyre elektorale, por që mund ta refuzojnë këtë lloj komunikimi dhe të zgjedhin të thuash këtë lloj sjellje negative edhe shumë të shumtuar dhe një herë nënvizoj që duke menduar që ne mund t'i blejmë disa grupe qytetarës dhe të arrim atë qëllimin e tyre elektoral për të ardhur në pushtet në përmjet blerjes së votës, absolutisht ky është një fenomen i cili duhet marrë fund dhe ky është një lloj diskutimi që realisht i jep fund kësaj lloj situate të rënduar edhe të tensionuar politikisht, por jo vetëm edhe ekonomikisht, jam pikërisht institucionet përgjegjëse aty ku dhe qytetarët besojnë shumë të drejtësia, të prokuroria, të spaku, tek zyrat qëndrore të policisë së shtetit, të cilët realisht duhet të mirëpresin çdo lloj shqetësimi nga ana e qytetarëve shqiptar, që të mundet t'i ndihmojnë ata dhe t'i inkurajojnë dhe t'i motivojnë, por edhe t'u besojnë qytetarëve shqiptar për këtë lloj fenomeni, kur ato ju drejtojnë institucioneve shqiptare me shpresën që duhet pa tjetër një bashkëpunim midis institucionave dhe qytetarëve, por realisht edhe duke i mbrojtur qytetarët dhe jo duke i nxjerrë në shesh, duke i bërë edhe si thuaç publik në pjesën e asaj çka ata afrojnë. Pa tjetër që duhet kur vendimi të merret për të dënuar një person i cili bën këtë lloj akti të shitblerjes ose ofrimit të parave për të bler votën, duhet pa tjetër drejtësia të vërë dignitetin edhe të qytetarit i cili vjet për para këti presioni jo me dashjen e ti, por për arsye që autorët e kanë në synim, duhet pa tjetër që të kemi dënime konkrete edhe të drejt për drejta të bazuara në ligj, duke respektuar situash edhe kodin penal edhe autorsinë e veprës penale që bëhen nga individ të ndryshëm. Ju, se shikoni dhe sa shqetësuese e shikoni përfshirjen e administratës në fushat, kujtojmë tu përmendët dënimet janë 15 kure bashkjak, cilët janë gjobitur nga Komisioni Qendrori Zgjedhjeve. Është shumë vërtet konstatimi dhe mënyra se si ju e sillni për ta dëgjuar jo vetëm ne në bashkëbisedimin tonë, por gjithë qytetarët në fakt dhe gjithë votuesit në këto dy ditë prak zgjedhjesh që na ndajnë nga data 14 maj. Pa tjetër që është një fenomen dhe është një problematik shqetësuese që vazhdon të jetë tek institucionet shqiptare, të cilat ligji ja ndalon edhe është përpjekur që ligji të fusi në binar dhe prindarin e institucionet shtetërore, qoftë të qeverisë, qoftë të mazhërancës, qoftë të ministrave, qoftë të kuvendit të Shqipërisë, qoftë të njësive administrative lokale si që janë bashkit në gjithë vëndin, të cilat e kanë në mënyrë kategorike për të realizuar veprindarit të cilat e prekin standardin e zgjedhjeve dhe sidomos në 4 muaj para ditës e zgjedhjeve, ata kanë disa nocione bazike dhe ligjore që nuk duhet të bëjnë disa aktivitete. Por ne kemi parë që edhe nga denoncimet të shumta që kanë bërë aktorë shoqërisë civile, por qoftë edhe vetë subjektet zgjedhore që kanë akuzuar njëri tjetrin për të kapur njëri tjetrin në flagrancë, kemi parë që realisht qoftë kandidatët për kryetar bashkie, apo qoftë situar stafet lokale, apo qoftë dhe qeveria, apo qoftë edhe deputetët, kanë qenë aty të zbarkuar të gjithë, ka një presion të madh tek administrata, të cilët detyrohen të dalin në përfushata, duke marrë mesazhe, qoftë me SMS-ra, qoftë në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë me mjete, qoftë me burime, kështu që është një fenomen që ne të vjen keq në fakt. Kemi 30 vjet që bëjmë dhe realizojmë procese zgjedhore, kemi po të njëjtën klasë politike, nuk janë njerëz të rinj që nuk e njohin procesin dhe janë të surprizuar që çfarë po ndodh me fushatën zgjedhore, janë të njëjtat fenomene, të njëjtat aktivitete edhe e njëjta sjellje dhe e njëjta mungesë papërgjegjshmërie totale e këtyre politikanëve dhe e këtyre eksponentëve të rëndësishëm të partive politike nga të gjitha kampet, qoftë majtas, djathtas apo në qendër, që nuk e kanë kuptuar akoma që sidomos zgjedhjet lokale janë zgjedhje administrative, janë zgjedhje që i përkasin vetëm dhe për qytetarët, dhe janë zgjedhje të cilat duhet të trajtohen dhe duhet të ndihmohen njerëzit që në zgjedhjen e tyre në 14 maj, ata duhen inkurajuar për të zgjedhur menaxherin
ose si thua administratorin më të mirë të qytetit tyre, të bashkisë tyre, dhe kush është ai njeriu që do t'i përfaqësoj dhe kush do t'ja u përmirësoj shërbimet e tyre, dhe nuk jemi këtu për të bërë një fushat që nuk ka lidhje me qytetarët, por ka lidhje me inatet të personalizuara dhe me mëlejthe të partive politike për të treguar që kush është subjekti më i mirë dhe subjekti më i fort në veprimtarinë e tyre të përditshme. Dhe më thënë është momenti më i gabuar që në fushat zgjedhore, ku në qëndër duhet jenë dy aktorë themelorë, kandidatët për kryetar bashkie dhe antarët e këshillit bashkian, të cilët janë të një rëndësie të veçantë për hir të programeve edhe të projekteve të zhvillimit që do të kenë në nivel kombëtar dhe në nivel rajonal, ne nuk po i dëgjojmë dhe nuk po i shikojmë, por merremi pikërisht me këto pjesët e shkeljes së ligjit. E, me sa duket kemi një ndërprerje të momentit me zonjën Gerta Meta, drejtoreshe e Shoqatës për Kulturë Demokratike, me cilën po bisedonim pra pikërisht me problemin e shit-blerjes të votës. E kam sërish drejt për së drejt të zonjën Meta. Zonjë Meta, së fundi do doja të pyesja në lidhje me fenomenin pra sërish të shit-blerjes së votës, ku shpesher manipulimi apo tjetërsimi i saj ndodhë për para se ajo të hidhet në kutin e votimit. Në eksperiencën tuaj, zgjedhjet që presi mund quhen zgjedhje të pastra që pasqyrojnë realisht vullnetin e votuesve, dhe nga ana tjetër, me sa duket kemi një tjetër shkëputje, po e kemi sërish zonjën Meta, dhe nga ana tjetër, ju përmendët që përsëritet e njëjta situatë nga partitë politike në çdo fushatë zgjedhore. A prisni sërish kontestimet partive për rezultatin e zgjedhjeve në procesin e tërësi? Shiko, është shumë e vërtet pyetja që ju bëni. Natyrisht partitë politike e kanë krijuar këtë lloj precedenti që sa herë që mbaron procesi zgjedhor, ata do të merren me pjesën e rezultatit dhe pranimit të rezultatit ose jo. Dhe natyrisht do të gjejnë argumenta për ta kundërshtuar si thua procesin zgjedhor për ato element që ato kërkojnë. Natyrisht që këtë radhë dhe ligji e ka parashikuar dhe të gjitha partitë politike kanë më të kollaj, sepse në qofë se ata kanë problematika të shkeljeve flagrante, ju e dini që historia dhe kalvari hapjes së kutive të votimit ka qenë një kërkesë e kahershme gjitha subjekteve politike për të kundërshtuar situash procesin qoftë pjesërisht ose qoftë tërsisht. Kështu që natyrisht unë mendoj që edhe këto zgjedhje me këtë lloj situacioni të një ngarkese politike shumë të madhe dhe të një fushate elektorale që nuk i ka shërbyer qytetarëve për sa i përket fokusit të zgjedhjeve lokale, natyrisht që ne do të jemi përsëri dhe do të kemi skenare të kundërshtimit të rezultatit të zgjedhjeve duke kërkuar ndoshta edhe hapje në kutive për zona specifike ose zona të caktuara. Zonja Meta, unë falenderoj për bisedën. Faleminderit dhe juve për ftesën dhe vëmendjen ndaj nesh.